Super me ka 10.000 neve. Fjalë pa parë, baba më në qove. A vlodhe. A ke fjetë. Su kushtë për kur gjahë. A di. E na, o, na ta një vishë kënojnë. Mi bra me bo me më qovë ma hëmonë shumë jo. A sa më në qove, a sa vlodhe, na. Vishë dim të ju veshë. Mi s'ka la veshëm. Ka la veshëm su kër kumë linë zhegë. Masa le ty të më goja, ty baba jenë. Lëmbosh. Po është 10 vjet, a është 10 vjet, a është 2-3 vjet. Që 20 vjet burë së në kalot. Do asë më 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 skoqit, më skoqit. E këni kujë ati, këni hezit. Jo, bre, ka dalë, qëre, ju i një mash lije, sa të jem na. Nërhije, bre, në shukur kur je, sa të baba gjallë, je nërhije, shukur nërhije. Kur desh baba, tjetë shpijan këjë, tjesë në sanë, kokur, nonë, vëllohi, po gjallë dhe shpijo dike këmeti. Se unë e thomë, babën me paspo si tash, vëllohi, as të dirë se shna dalë pa vetë. Na bëllë për nërta joshke, mund që duhet, pa ta dhe i kështirë, ati mi thomë bre, ma zalla, mi thomë bre, ati kur thë këti shka, mi thomë bre, e këtë bre, fshin qatë. Pësha zotër një martu një mëhën nga rabi. E tash, tash ju qërgjë jenin liri, jenin balak, na thërë me skome. A ne, këne, po qashtu, po më nëshë me abonjë t'i barë. Unë veç të utë në menjo, kuhën e fundë të qaj njaj dy mujë pa dekra me që fjeti pas të abonjë lazëm me balëme. Po në darë që më shkish marak më në lomë me shku largë. Vishë kësajt nga të, vishën për lopë, për shka për borë të ke paveni për atjetë, këni të regji i plotë atje, ka paveni me thio ta, edhe këta, edhe ta kënojë që këta, ojo, për me gjara bandana ta. A i hallin e vetë, që përë? A i hallin e vetë, mas mu larguna. E që ashtu që ju të djetë mirë me komë në këqyrë njeve dhe në i vjetë, tani, këni kohë ju bëllë dhe në mungi. Vite. Valoj ar boshi se kjo na pak mundoj bëllëtyse për Muhamedit s'kam der. Jo valoj për ata. Po s'po mund të dash ti fiktira ni. Jo na jem. Jo s'ka dash. Ti s'ka dash. Ka do të çashta. As një nuk jem s'ka dash. Jo valoj. E po unë ka shpesh kur e kënë atë kongën ti. Nën. Ka dal për një plisë. Ka dal për një plisë. Ja, jam prej po që qatu. Po vjen puna. Po vjen. Pra në binokje dhe shenocit, prejmë valoj bashkë sa dush në tonë. E, thaj këtë bolë shumë e më totë, e jem pështu. Në hanë ke posë pusharizë me fisë edhe kojshijet. Kumare, kështë për që fësë. Thaj këtë. Se saj si kom të të tjesja e mas mërave në myti. Në që në prita e mërave më pështu, lesnin kur se kom menu. Me saj i ri njeri kur se menu, e ke pa. Ka pa. E në fond, që e dhe të myti. E, po. Sa e dhe. A një amë, kush për ju shas ka kini? A, jo. Jo, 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 jo. Jo, vëllaj. A, tjum të e, boj. Hajt, ali, krasnisi. Hajde.